Të dashur miq, mirë se erdhët. Jemi në pjesën e tretë dhe të fundit për ditën e sotme në Vila 24. Kam dy të ftuar në fakt, edhe tema besoj se do të duket interesante. Do të flasim për disa sekrete në fakt që diferencojnë të pasurit nga të varfrit. Do të bëjmë me disa pika kryesore, nga ndryshojnë, kush ka më shumë besim te vetvetja dhe pse në fund të fundit është ajo pyetja e madhe që të varfrit janë të varfër dhe të pasurit mbeten të pasur, ose si ajo shpreha popullore që ne përdorim çdo ditë që leku shkon tek leku. Do të flasim me zonjën RAINA KOVACI. Përshëndetje, është analiste e problemeve sociale. Kënaqësi që ju kam në studio gjithmonë zonja RAINA. Jam gjithashtu me zotin ELVIS PLAKU, është konsulent për marketingun dhe komunikimin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Edhe në fakt, për të qenë të sinqert me ju dhe transparent, për të marrë spunto dhe për të diskutuar mbi këtë temë, jemi bazuar tek shkrime shumë interesante që i gjem tek portali sfidabiznesi.com. Aty mund të lexojmë edhe këshilla të tjera në lidhje me komunikimin, me biznesin, me këshilla të ndryshme që lidhen me jetën tonë. Ndaj edhe unë kam zgjedhur të flas për sekretet që diferencojnë të pasurit dhe të varfrit, duke nxjerrë dhe në ekran duke folur me disa pika kryesore. Në fakt, zonja RAINA, ne jemi një shoqëri ku dominojnë të varfrit, në fakt, duke u nisur nga papunësia, duke nisur nga problemet, nga themeli i problemeve sociale aktuale që kemi. Shumica e popullsisë mund të jetë e varfër ose të paktën nën mesataren. Më vjen shumë keq, domethënë, ta përmend këtë gjë, po që është realitet. Por shkrimi ishte shumë interesant, është shumë e vërtet, por kam përshtypjen që ne jemi shumë të veçantë nga të tjerët, shumë ndryshe nga të tjerët. Dhe them që çdo shtet ka atë karakteristikën e vet, recetat mund të jenë të përgjithshme, patjetër, parimet janë bazë e ecjes përpara të shoqërisë, janë, si thua, një status i përhershëm që duhet ndjekur. Ky parim, ky objektiv që të arrish të bësh i pasur, por ne jemi shumë ndryshe nga shumë shoqëri të tjera. Neve kapitalizmi tek ne erdhi shumë vonë, mos them që nuk ka ardhur akoma, jemi akoma në ato tërheqje të zvarrit aty tranzicioni që nuk po na hiqet dhe nuk po na merr frymën çdo ditë, plus jemi dhe një popull shumë i vogël dhe çuditërisht politikanët tanë nuk mundën ta menaxhojnë këtë popull, pavarësisht që jemi populli më i vogël, me shumë resurse, me shumë vlera, vlera njerëzore, vlera intelektuale, talente, vlera nëntoksore, mbitoksore, nuk di çfarë them, domethënë, klimatike, gjeografike, nuk di. Të ketë. Po që në thelb mbetemi të varfër. Mbetemi shumë të varfër dhe më vjen shumë keq, sepse ne akoma krahasohemi me ato me botën e tretë, me vendet e zhvillimit të botës tretë. Kjo domethënë më kështu më të mëron kur e dëgjoj, nuk dua ta dëgjoj. Por realiteti është i vërtetë dhe unë mundohem ta shoh në sy realitetin. Vetëm të dëgjosh atë programin e tuaj të bashkimit në mëngjes, zotit bashkim që mundohet me të gjitha mënyrat të qetësoj njerëzit, e shikon se në çfarë dite jemi, në çfarë drejtësi. Është një mënyrë ku shprehin. E ju e kuptoni që njerëzit mendojnë që ku shprehen atje, domethënë njerëzit kanë nevojë që t'i dëgjojë dikush dhe nuk i dëgjon askush. Kjo është e tmerrshme. Kjo realitetin të kujtohet. Kjo është një realitet kaq i dhimbshëm sa unë nuk di, domethënë, nuk di ku ta filloj. Dhe ato recetat janë shumë të bukura, po janë kaq larg nesh. Janë kaq larg nesh sepse këtu tek ne përsëri ka njerëz që janë shumë të shkolluar që, domethënë, mirë po nuk e gjejnë veten, sepse nuk e din kur do t'ju vi moda. Ka shumë njerëz të ndershëm, tashmë ka edhe njerëz me tradita ku kanë pasur një familje, ku tek ato duhet vazhdoj dhe politikani, sepse në gjithë botën ka një traditë familjare, ku dikush ka qenë artist, shkencëtar, mjek, dhe unë jam shumë e lidhur me këtë traditën familjare, nuk dua ta mohoj, pavarësisht asaj politikës të mërshme, që unë kur isha re bëri një luftë të madhe në kohën e diktaturës kundra traditës familjare dhe kështu filloi shkatrimi në çdo hallk, në çdo hallk të njeriu ku nuk kam aristokraci, në fakt ky ka pas një vend, ka pas aristokraci sepse nuk ka shtet pa aristokraci, po gjithçka u zhduk, u zhduk, u zhduk, arriti deri atje sa edhe të pasurit që u bën në kohën e tranzicionit ishin shumë të çuditshëm. Se si shkoi leku tek ata. Pse ndodh gjithmonë ose pse është ajo shpreha që leku shkon tek leku dhe të pasurit nuk bëhen të varfër, po të varfrit që ndrojnë të varfër? Është relative, kam thënë. Sigurisht që është relative dhe janë masa shumë faktorë që ndikojnë te ky proces. Në rastin e Shqipërisë, do thoshe që shpesh bën përjashtim në gjykimin tim. Në mënyrën se trajtohet, por në thelb bashkohem me zonjën që, domethënë,
janë ca parime që vlejnë botërisht për shkak se natyra njerëzore është e njëjtë kudo që shkojmë. Sigurisht rezultatet e kësaj natyre ose mënyra se si ose sistemi në cilin kjo natyrë është ushtruar në sistemi komunist sigurisht nxori në pamje aspekte më negative dhe më të ulta të natyrës njerëzore dhe kjo është një fatkeqësi që ne e bartim edhe sot. Dhe fatkeqësia është ne e bartim jo vetëm thjesht në realitetin ekonomik, po e bartim në realitetin mendor. Është më të përshtatshme. Në formën e ignorancës, pra e ignorancës intelektuale. Pra, le ta quajmë në këtë mënyrë. Një term që ekziston dhe vazhdoi të jetë më aktual se kur. Dhe në problemin tjetër që është përdhosja e modeleve të duhura. Çfarë do të them me përdhosje modeleve të duhura, zonja përmendi pas e një klasë aristokratike, pas e një grupi të caktuar shoqëror intelektualësh me pozicion ose me role të caktuara, të cilët fatkeqësisht në realitetin e sotëm shqiptar janë të mbytur. Janë të mbytur ose nuk ekzistojnë ose janë qëllimisht përdora termin të përdhosur, sepse nuk funksionojnë brenda asaj çfarë njihet ose sipas përkufizimit. Nëse është shkencëtar, atëherë duhet të funksionojë si shkencëtar. Nëse është historian, atëherë duhet të funksionojë si historian, jo historian fraksion politikan, por më shumë politikan se sa historian. Pra gjithmonë duke qenë se ka një miks edhe një tranzicion edhe një e nisa me term me problemin e ignorancës intelektuale sepse mendoj që në fazën më bazike të qenit i pasur është fillon me të pasur një par niveli pra intelektualet ose arritin një far niveli të pasur sesa jo intelektual po ka bëjmë një pasuri mendore jo dua ta cilësoj pak më qartë dua ta lidh me pasurinë mendore ose pasurinë shpirtërore të njerëzit. Që sigurisht lidhet edhe modelet. Nëse ti ke modelin e duhur të personit të pasur, atëherë sigurisht do ndjekësh modelin e duhur do të ashtu. Fatkeqësisht, në gjykimin tim sërish, modelet e të pasurit sot janë thjesht modelet e personit materialist i cili thjesht bën çfarë doje dhe si di vi dhe admirohet fatkeqësisht nga shumica e popullsisë thjesht për faktin që ka para, po jo se kanë një vlerë të mirëfillt shoqërore, intelektuale me radh. Me radh. Kështu që kjo do ishte, si më thënë, baza e bërjes së diferencimit, pra ignorancë intelektuale, le ta quajmë, ose sociale, dhe që nisë si bazë e problemit. Po, ne në ekran do të shfaqim me njëherë disa sekrete të vogla, mbi bazën e cila do t'japim disa argumenta. Të pasurit mësojnë vazhdimisht. Ju jeni dakord? Është e vërtet kjo që ndronë, zonjë Rejna? Është e vërtet, besoj se është e vërtet, ndoshta nga studimet, sepse unë nuk hyn ato njerëzit kaq shumë të pasur, megjithatë unë jam nga ata njerëz intelektual që nuk pun të ri pa lexuar dhe pa mësuar për ditë. Pavarësisht domethënë që ne të gjitha, domethënë shkrimet, të gjitha pjesëmarrjet nëpër emisione i bëjmë falas dhe ky është një vullnetarizëm shumë i madh nga ana jonë, kam përshtypjen që nuk ndodh në asnjë vend të botës, është gjë shumë e bukur. Sepse neve, do më thënë, të gjitha dijet tona mundohemi t'i shpalosim me shumë dëshirë për të gjithë. Dhe pa materiale. Pra dhe them që jemi shumë ndryshe neve. Në anën materiale të pasurve, dëshirojnë që të paguen për gjithë shka që ato bëjnë, apo jo, nëse do t'a zbërtheni më tej këtë shpreje. Ndërsa ne kemi shpirtërore. Ju e keni më shumë shpirtërore. Më shumë shpirtërore, se sa... Që ndoshta nuk futemi tek të pasurit i vje. Se sa na futet në xhep diçka. Të pasurit besojnë tek përfitimi prej rezultatit, Elvis. Sigurisht, pra është i orientuar te results, është shprehja anglisht, oriented by results. Pra arritja e synimit, arritja e një rezultati final, është ajo çfarë duhet të jetë fokusi, jo thjesht vetkënaqësia apo përmbushja në thonjza. Mbase modeli i gabuar që ne kemi trashëguar është modeli gjatë periudhës komuniste që bëhej thjesht për të arritur kuotat, po kuotat gjithmonë pra arritja e atij rezultati ishte më tepër një arritje në fjalë sesa një arritje në vepra dhe në rezultate, për arsye që nuk kanë nevojë të hyjnë më shumë. Dhe fatkeqësisht pra përdhosja e këtij koncepti i fokusit të rezultatet, përdhosja e këtij modeli bën që në Shqipëri sot ne vazhdojmë të vuajmë ose mos e kuptojmë qartë faktin se pse është rëndësishme të fokusohemi te rezultati. Arrita një rezultati.
le ta marrim qytet e politikanëve të cilët thonë do japin një ashtu dhe ne do të presim nga ta rezultatin, jo thjesht retorikën. Pra japin premtime, por rezultatet. Njëta gjë vlen në e vërtetë, njëta gjë vlen në fushën e biznesit. Pra kur vendoset që do arrihet ky synim dhe synimi nuk arrihet. Nuk arrihet dhe gjithmonë vlerësohet në bazë të rezultatit. Pra vepra mos e shif gunën, shifi punën në shqip. Por faktisht gjithmonë tek synimi i produktit final. Produkti final. Çfarë nxore në fund dhe pasi kësaj mendësie. Pra çfarë arrite me gjithçka çfarë the, gjithçka çfarë bëre, gjithçka çfarë. Pasi kësaj mendësie ose një mendësie të qartë në lidhje me këtë, është ajo çfarë bën diferencimin sipas ekspertëve, jo. Sipas ekspertëve, të cilët thonë që të pasurit përqendrohen tek mundësitë më shumë dhe jo tek pengesat. Pra, ose i tek kalojnë ndryshe nga. Nuk ka pengesa për ta. Optimizmi i tyre është kryesorja dhe dëshira për të hecur përpara. Pengesat janë të padukshme. Domethënë, nëse flasim për periudhën e tranzicionit pas komunizmit, se nuk mund të flasim kohën e komunizmit për të pasurit dhe për të varfrit, se të pasurit dihet kush ishin, të varfrit ishin gjithë njësoj, me nga një divan dhe me nga një tavolinë me tre karike, dhe por është e çuditshme që në kohën e tranzicionit ku shkoi leku, thot populli, te ku shkoi leku. Domethënë shkoi tek njerëzit që kishin atë, si thua, nuk kishin frikë as nga vdekja, morën përsipër çdo lloj risku, çdo lloj rreziku dhe e arritën të pasurohen në mënyra nga më të ndryshme. Mi po sapo ecën koha, atëherë edhe ne do t'i afrohemi sado pak perëndimit dhe njerëzve që kanë kaluar para nesh këtë. Po, edhe kjo çështje e perspektivës lidhet shumë ndoshta edhe me patjetër kjo çështje e perspektivës. Optimizmin që ka çdo njeri. Kështu që tani brezi i ri, njerëzit e rinj që do vinë, do kenë tjetër bot kuptim për të pasurin dhe për të varfrin. E kuptojnë ndryshe. Janë kanë mendime të tjera, janë larg, domethënë këtyre bestytnive, mendimeve të errta, domethënë ka një bot kuptim tjetër dhe kjo është shumë e rëndësishme. Që të largohet ky bot kuptim dhe të hy bot kuptimi i ri, por nuk është kaq e lehtë. Njerëzit kanë kaluar me qindra, ndoshta me 10 vjet që kanë arritur këtu. Kështu që edhe shumë peripeci. Dhe shumë peripeci, por e rëndësishme është që këtë brez të ri që e kemi me kaq shumë dëshirë dhe me kaq shumë mos ta largojmë. Të japim një lloj mundësie, se është gjë shumë e madhe që këto të rinj, duke përfshirë edhe vajzën time, që akoma ka dëshirë të ri këtu. Akoma ka dëshirë, nuk e di dhe sa do të zgjasë kjo dëshira, por është gjë shumë e madhe. Nëse largohet brezi i ri, të gjithë të djemë dhe vajza që marruan jashtë me një dëshirë për të kthyer, sa dëshirë e madhe është. Unë i falenderoj këta që janë kthyer prapë. Një gjë shumë e madhe, po. Është një gjë shumë e madhe që kanë bërë këta. Më thonë, duhet vlerësuar, po t'isha politikane, do t'i vlerësoja shumë. Dhe do bëja ç'është e mundur, jo duke hapur vetëm qendrarinë, nuk e di se ç'janë ca gjëra, kështu që nuk i kuptoj dot. Dhe do t'ju hapja një perspektivë që ato, të gjitha këto dije që i morën, të gjitha këto eksperienca të bukura dhe ato potenciali dëshirën tyre pra të zërë një vend. Të zërë një vend rëndësishëm dhe me shumë dëshirë këta do bëhen të pasurit të arshëm. Duhet të bëhen sepse i plotësojnë të gjitha kushtet i plotësojnë. Fakti që të pasurit sipas ekspertëve dhe sipas asaj që ne e pamë në ekran shoqërohen me njerëz pozitiv dhe të suksesshëm, sa i diferencon ata nga pjesa tjetër, nga kategoria tjetër, jo të pasurit. Ne kemi shprehin thuajmë kërri. Të të them se kush je. Gjë të thotë që të pasurit që rinë me njerëz të suksesshëm arrin të bëhen dhe ata të suksesshëm sepse marrin ide edhe funksionojnë. Është gati një simbiozë, është gati një proces gati kimik të thosha unë që në momentin që ti je ekspozuar, je në një ambient të caktuar, me njerëz të caktuar, sigurisht është e pamundur mos ndikohesh. Është e pamundur mos të jesh ti ndikues mbi ta. Edhe rrjedhimisht nëse ti je në një ambient me njerëz të cilët nuk janë thjesht vetëm pozitiv, por janë sfidues, pra të nxisin ty që të prodhosh, në thonjza, më shumë nga vetja jote. Jo thjesht ajo ambicia e verbër, ashtu është. Ose materialiste, po ajo ambicia për të qenë një person më i mirë në jetë, për të realizuar ose për sjellë një gjë më të mirë, jo vetëm thjesht për veten, po edhe për tjerët, nuk diskutohet. Them që është pjesë e këtij procesi që ndodh në momentin që ti ekspozohesh ndaj personave me një perspektivë që sigurisht do të jetë pozitive, do të jetë ngacmuese ose nxitëse për
drejt diçkaje edhe më të madhe sa thjesht realitetit ose status quo-ja ku jemi. E çfarë do të me kategorinë tjetër nëse nuk shoqëron? Kam për shembull, ju shikoni, ka njerëz të ndryshëm që ndoshta nga ana materiale janë shumë të kënaqur, mirë po nuk kanë ide, ju mungojnë idet. Atëherë këto njerëz e plotësojnë gjejnë ku ti marrin idet. Sepse duke qenë I fortë nga ata ka që tha Elvisi që ignoranca intelektuale materiale, po jo ignoranca varfëria intelektuale varfëria është më saktë vërtet është pak vulgare ta formulosh është më saktë është kjo është domethënë nëse un kam mungesë derse kam takuar njerëz që thon Raina po kemi lekun po e kupton ti që s'kemi ide atëherë dikush Që ka një ide, mund të kenë... Ato, më e blej një ide, e kupton. Pra, ka shumë në fakt, që mund të kenë... Po, e kjo është gjë shumë e mirë që ata e kuptojnë veten e tyre që nuk ka një ide, pra nuk bien ato deliret boshe, sepse ato I kthejnë shumë brapa, po e kuptojnë veten e tyre ku janë. Ato e njohin shumë mirë veten. Nuk fluturojnë. Mund të ketë ata, mund të ketë njerëz që janë shumë të varfër, por që idet janë magnitse dhe që vlejnë më shumë sesa pasuria e dikujt që s'ka ide. Dhe ato e vlerësojnë shumë këtë gjë. Dhe ato janë në gjendje ta blejnë dhe ta vlerësojnë njeriu. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe që I ndodh personin që ka vlera. Po, e rëndësishme është edhe promovimi I vlerave apo jo? Një prej sekreteve. Kjo është promovimi I vlerave, sepse ata duke bërë një bashkim të dy palët, del një, domethënë një përparim që e kanë jo vetëm këto të dy njerëzit, po gjithë shoqëria përfiton nga. Po, një prej tyre ku bëhet fjalë për promovimin e vlerave të pasurit thuhet, pra në këtë shkrim se nuk kanë frikë të tregojnë se sa të mëdhenj janë, pra të tregojnë shoqërisë, rrethit shoqëror ku ndodhen. Shumicën e kohës ata nuk janë të turpshëm për këtë, sepse kjo është e vërteta, ndërsa të varfrit put janë të mirë në shumë gjëra, por ata nuk e promovojnë kur veten. Pse, kanë një mungesë vetbesimi, janë të pafuqishëm, këto ide nuk merren pasysh nga të tjera, apo? Them që sigurisht lidhet me të qenit të realist, radhë parë, dhe në momentin që ti je I kufizuar në thonjza, pra le të flasim, le ta marrim, sigur jemi në pozicionin e varfrit në këtë moment. Në momentin që kushtet ekonomike dhe sociale në cilat ti jeton janë relativisht kufizuara, sigurisht edhe mundësia për të sjellur ose për të realizuar një ëndër, një dëshirë, një diçka, një ide që mund të kesh, janë shumë më të kufizuara dhe kjo është fatkeqësisht realiteti që të bën edhe ty që në momentin që përplasesh me këtë realitet, sigurisht do përplasesh kokën një herë, dy herë, tre herë dhe në shumicën e rasteve fatkeqësisht I bie që të heqësh dorë ose heqim dorë. Heqim dorë. Kurse në rastin e personave që të pasur, pra mendësia e tyre është, ok, e provova me këtë mënyrë, e provova me këtë mënyrë, e provova me këtë mënyrë, por fakti që nuk heq dorë, vazhdon të provoj, ose shqyrton një alternativë tjetër, ose një ide tjetër. Një ide tjetër. Pra qenit vazhdimisht, jepet rasti I një shkenstari me mbiemër Bell, I cili, mbasi bënd eksperimente, dhe një nga eksperimentet është më të njohura për shumë është të bërbërë atë poçin e dritës, edhe mbasi kishe provuar njëmi herë dhe kishtë dështuar, tha, kuptova, tha, edhe mas njëmi herëve e zbuloj mënyrën si mund të bënde, tha, kuptova njëmi mënyrën se si nuk duhet të bëja, dhe zbuloj mënyrën se si duhet të bëja. Pra, sigurisht, pra, kjo vetë motivimi dhe kjo ambicia, le ta quajmë, e brëndshme, kjo shtysa e brëndshme, për të zbuluar dhe për të shkuar në basë asaj çfarë është ideja. Jo I diktuar nga rrethanat, jo I diktuar nga kushtet, po I diktuar nga synimi dhe mendësia edhe qenit I qartë në të çfarë duhet të realizoj. Pra, edhe kur të varfrit, po vazhdoj të citoj, shohin një problem, të pasurit shohin zgjidhjen e problem. Jam më të predispozuar për ta parë zgjidhjen, sesa për të evidentuar problemin që mund të kenë. E tha, zotria, ato e kuptojnë që në këtë drejtim kanë pas disfat, pra ato e pranojnë edhe disfat, dhe shkojnë drejt zgjidhjes. Pra ata nuk kanë frikë ta tregojnë dhe disfatën, sepse thuhet aty në shkrim që duhet të dini të shitani. Kjo nuk më pëlqen shumë, sepse sot shiten ca njerëz që nuk kanë dije dhe nuk kanë vlera ai sa duhet, vetëm se dinë si të shiten. Pra kjo nuk është gjithçka. Që domethënë të përfundoj kështu gjithë ato parime kaq të bukur duhet të dini në asnjë mënyrë. Janë shumë gjëra të tjera. Të dish si të shitesh, pra të shitosh punën, promovosh punën, pavarësisht se mund mos të kesh bërë vetë, por që ta promovosh, të dish ta promovosh, të kesh rënë kurrizitet. Është një gjë shumë. Kjo është një lloj vlere, një lloj aftësie që
Patjetër, është shumë lloj aftësie, por duke bërë ti ato shkollat e duhura, duke pasur të eksperiencën e duhur, duke arritur disa qëllime që ke vënë vetes tënde në punë, në jetë, atëherë ti ke me çfarë të shitesh. Jo ti fillon jetën, e ke filluar sot jetën, ke nuk e di, çfarë them, 0 vite punë dhe ti ditë shitesh. Si, me çfarë? Unë kam shumë respekt për të rinj, domethënë i dua, i vlerësoj, por nuk mund të kenë eksperiencën e një personi që ka një 10 vjeçar punë për shumë. Po. Sepse ai me çfarë do shitet? Do shitet duke lexuar libra që si u bëra i pasur, si u bëra biznesmen. Unë jam shumë dakord, ato janë shumë të vlefshme. Çdo libër të lexosh ka vlerën e vet. Por të dish të shitesh është diçka tjetër, sepse duke të marrë njerëzit ashtu si ti di të shitesh dhe të vendosur nëpër poste të ndryshme dhe nëpër vende të ndryshme, atëherë ti do përsosh disfat dhe nuk është mirë që të ta fillosh me disfat jetën tënde. Por unë jam shumë me atë shkallë-shkallë, step by step që thonë. Kot nuk ka dalë nga populli më demokrati botës dhe më i mençur, që gjithçka vjen step by step. Atëherë kjo step by step duhet jetë shumë e rëndësishme në parimet e çdo njeriu që fillon jetën. Sigurisht. Dhe të justifikohet. Dhe të pasurit i kanë të dyja, jo njërën apo tjetrën, sepse ekonomistët zbuluan termin kosto oportune, shumë kohë më parë ky term, dhe e thënë thjesht kjo të thotë se nëse zgjidhni diçka, por hiqni dorë nga një gjë tjetër. Kjo është edhe mënyra se si mendojnë të varfrit. Ata kanë një sasisë të caktuar parash dhe mendojnë nëse do t'i shpenzojnë në një apo në një tjetër, duket logjike, por të pasurit mendojnë se si t'i kenë të dyja. Edhe kjo është që ndron, le të themi, në ato që edhe Raina e përmendi, tek diktimi. Është ajo mendësia e kapjes ose arritjes së çfarë ti ke vendosur vetes për të arritur, edhe sigurisht në momentin që ke ato kufizimet që tham, ekonomiko-sociale, njeriu thot, ok, bën një llogari dhe thot, ok, nëse unë dua të arrij këtë ose të zotroj mund të jetë diçka materiale ose edhe jo materiale, atëherë i bie që du të heq dorë, sigurisht ka në çdo rast ka sakrifica, në çdo rast ka arsye për ndërmarrë risk. Por siç thash, për të marrë një rrugë të vështirë. Për të marrë një rrugë të vështirë. Ajo çfarë nuk, masa nuk tregohet qartë aty është procesi në cilin kalon dhe shpeshherë ajo që ne shohim të varfrit është që heq dorë shumë shpejt. Dorëzohet, nuk ka fuqi për ta vazhduar rrugën. Ose thjesht e lë veten pre e rrethanave dhe thotë, këto janë rrethanat dhe unë do i dorëzohem rrethanave. Pra, është si mendësi është fatalist. Ne kemi të goxha të trashëguar, pra ky është fati im. Kur në të vërtetë nuk është thjesht fatalist sepse kushtet, rrethanat i diktojmë neve ose i caktojmë neve me zgjidhjet ose vendimet që marrim, me zgjedhjet që marrim. Pra zgjedhjet ose vendimet që unë bëj sot ndikojnë në kushtet që do unë do të kem nesër. Që rrjedhim mirë duke qenë vetëdijshëm për këtë proces, dhe lidh prapë me atë varfërin intelektuale. Duke qenë mos qenë vetëdijshëm, atëherë lë veten pre ose lë veten në dorë të rrethanave. Rrethanës. Por që në të ardhmen kjo, që sigurisht kjo dikton rrethana edhe më kushtëzuese dhe më kufizuese në të ardhmen, nëse ngelesh pra me atë mendësi dhe atë lloj vendimi. Sepse arritja të dy objektiveve në rastin e të pasurve nuk është më tepër çështje mendësie sesa është thjesht çështje fizike, pra e blerjes së diçka, është mënyra e menduarit, e cila është ndryshe. Të njëra palë dhe ndryshe te pala tjetër. Dhe ky procesi i pasurimit të vazhdueshëm është, do të thojë, unë pasuria më e madhe sesa thjesht ajo materiale. Sepse sigurisht ne themi që legun siç e ve dhe e heq, pra legun siç vjen dhe hikën. Dhe në shpeshherë ky ka qenë realitetin. Në Shqipërinë kemi plot raste që masa tash i kemi harruar fare njerëz që i shifnim me admirim dhe thoshim sa lek ka ky, sa lek ka ai. Po, ndërkohë sot nga ana tjetër të bëjmë, por sot ne nuk kemi më të njëjtin mendimet, një qendrim ndaj tyre, pse? Sepse kemi arritur një farë reflektimi të brendshëm për të kuptuar që nuk çka vetëm thjesht paraja. Pra pasuria nuk çën ka vetëm thjesht ajo vlera monetare e cila të përkufizon ty. Por pas ka ca dimensione më tepër dhe kanë bën sigurisht fillojnë me mendsin dhe rezultatet janë fizik, rezultatet praktike janë ato që shohin. Po, ja të prekim pak edhe për pjesën e lumturisë, meqense diçka me para. Nuk blihet diçka. Lumturia nuk blihet me para. Por nëse do të qëndrojmë tek lumturia, pse thuhet më shumë që të varfrit janë më të lumtur se sa të pasurit? Ndoshta sepse dhe gjumi bëhet më i qetë, sepse varet se si kemi
sjell këto para? Ma më vjen shumë keq, domethënë se ne jemi kaq pak këtu. Është pak paradoksale në shoqërinë tonë. Domethënë ka një ende kaq të madh mes njerëzve, më vjen shumë keq se është një grusht popull domethënë nuk dhe kemi këto ende që siç mund të kenë se gjithë bota është ndarë me të pasur dhe me të varfër. Kështu që neve nuk mund ta ndryshojmë këtë. Kjo është realiteti. Domethënë të gjitha këto utopizmat që socializmi këto vizë këto falimentuan në zero. Domethënë kjo është jeta, kjo është shoqëria njerëzore e ndarë në dy. Ndoshta sepse ne kemi ka përdyer me një shkallë më të madhe, ashtu si ju thatë step by step, ju kaluar ndoshta nga një shoqëri e mbyllur në një postmodernitet dhe jo në modernitet. Nuk kemi shtruar në tabanin e modernitetit, po e kemi kaluar shumë shpejt. Dhe kjo është shumë e vështirë, por me të vërtetë ajo lumturia e njerëzve të varfër që dhe më thënë, duke që dhe mëndësia e tyre shumë e kufizuar, dëshirat shumë të kufizuara, ato, dhe më thënë, bashkohen dhe janë dakord me ato që kanë, me realitetin, ndoshta fëmijët e tyre, duke ndonjur me njerëz të ndryshëm, duke parë më shumë, ndryshojnë realitetin e prindërve të tyre. Por, duke qënë se jeta e tyre është në ato kufizime, në ato kuadrate, ashtu e shikojnë jetën, duke pasur dhe ju shumë piksunime dhe shumë kërkesa për jetën. E qartë. Dhe kjo është lumturia e tyre, pastaj ana tjetër e medaljes. Unë ju falenderoj shumë që erdhët në Vila 24. Është momenti ta mbyllim, të përshëndetem edhe me teleshikuesit, cilët na kanë ndjekur dhe ju ftoj të na ndiqni sërish nesër në po të njëjtën orë, ju lënë në programacionin e ekranit të News 24. Mirupafshim bashkë. Faleminderit.